pjesë të lojës, se në momentin që Bona do kthehet këtu, ti do ta pyesësh, ndërkohë që mund ta kuptosh që atje. Dhe nuk harxhon kohë, e kupton? Ti duhet të jesh gjithmonë ku është Bona. Po pse mos Ku është partia ti është dhe ti? Mos duhet jetë Bona ku jam unë. Ah, do me thënë ti e Me Bonën e dallon kollaj se ku është. Jo, po të pyes, se the duhet jem unë ku është Bona. Bona! Hajde këtu se ke la Ertin vetëm. Shpejt, si le jerë se. Valbon! Bona! Katër veta. Shpejt se ta kanë rrethuar Laertin, po ta sulmojnë. Bona është pak delulu. Kush ma ka lujt Laertin mua? Qa keni me Laertin tëm? Jo, ajo thot me qa keni me të dashurin tim. Jo, s'janë të dashur. Po, ajo ka thonë. Jo, mua kështu më drejtohet. Valbonën nash, për Laertin jo. Valbona ka thonë që... Po. Është i dashuri im. Është i dashuri im, ka thonë. Kam ditëlindjen e të dashurit, unë duhet të bëhem shumë e bukur sonte. Shiko mua. Po, nuk e ka thonë kë, kështu që e thot vetëm Valbona. Kur kemi diskutuar diçka që nuk ka dritë në fund tunelit. Qërë mikrofonin, qarë? Erdi, erdi. Erdi, po ka ardhur. Këtë kostumin ja kam për kunata, unë, do me thënë, për fejes. Një ndeshje futbolli 60 minuta dhe vendos kampion e botës. Hajde, Bona. Kush? Ti fillove Ninja e more atë nga uzina? Që Laerti nuk të konsideron si lojtare, deri tani atë po thoshte. Si nuk konsideron? Se konsideron. Jo, nuk e kam dëgjuar, kur e dëgjoj? Nuk kam thënë këtë gjë, po. A, në një farë mënyre e Sa po e nënkuptoj. Çfarë tha? Ulu, ulu. Hajde uli, uli. E para tha vura dy astishe, pastaj vuri kokën. Po, e vërtet është. Kur ishte kjo? Syzet e mia janë ato? Rri këtu te muhabeti Laerti. Jo, se më kanë humbë syzet se kam... Se palë tjera. Jo, kam syzet se më duhet. Kokën tha s'ka shansa ta vërë këtu. Se vuri dy astiqe dhe vuri kokën. Okej. Unë i thash, e pyetëm Bonën, a do Po, sepse më the vuri kokën këtu. Dhe Bona tha po. Jo, ha. Po pra vazhdo. Ma konfirmon këtë gjë po? Vazhdo fol zemra ime. A ma konfirmon? Po vazhdo fol. Dy përgjigje. Jo, kaq kishe? Jo. Kemi edhe më tepër. Po. Vazhdo, është me faza. Bëjmë bashkë bisedim është më ndryshe, për shembull, dhe zoti Vasili ndjehet më mirë. Po jo, po unë sa erdha, a mund të tani unë a mund të ikësh? A jo, a mund të ikësh? A do përgjigjen time? Po, Ose do që të jo, të kthej përgjigje. Vasili që ti Zoti Vasili drejtoju që do ta pikërisht do ta me zotin. puthja. Dhe unë i Po, thash- dhe i thash kush më lesh radhë ti, sepse zgjodhi prapë ty për të përqafuar. E. Tani në çfarë do përgjigjesh? Gjithmonë në sensin e dashamirësisë, ë, shoqërore. A e ke pyetur një herë këtë, a do as do se mi që të lë radhë. Jo, nuk ka lidhje. Ti the a ke ndjerë, kupton? A ke ndjerë ta puthësh një herë është gjë personale, është gjë personale, është ndjesi personale. Po dhe ti tani dhe ky, kupton? Nëse dhe pyet Laertin ti për atë. Më kupton, pyet Laertin për ndjesitë personale. Ti më pyete për Bonën. Po jo, ti foli edhe për Laertin tani. Jo. Po fala, tha, dhe ky tha, po e ndjeu, tha, kur ta ndjej, tha. Po unë do mundohem do mundohem ta shmang, tha. Ky tha unë do mundohem ta shmang. Nuk e thash, nuk dua të thoja këtë, nëse je keq kuptuar. Ja, ç'a tha tani? Jo. A jam në rregull që ta pse pse se puthe dhe unë të bëra një ironi brëm dhe thash kur të, sepse donte të të përqafonte ty. Po përqafim jo puthje. Po, në, po, po ndërkohë kur ti ke ndërmend ta puthësh? Po më ke marrë intervistë tani? Po pra se jam mbretëresha, po bëj pyetje për pa. Ka vazhduar ajo? Jo, më jo, po bëj pyetje pa. Ti je Gerta Gixhari. Jo, ke nevojë të marrësh njërin në intervistë. Po, kam se do bëhem mbretëresh tani. Dhe faktikisht do bëhem mbretëresh. Duhet të njoh. Pse, pse i ke frikë nga lojtarët të shtëpisë? Nga kush mi? Nga lojtarët. Nga kush lojtar? Nga unë moj. Po s'e quaj fare lojtare. Ah, ma more vesh. Ty të shuan Gerta Gixhari lojtarët. Ti s'u shuan mua. Fare, zero. Po mirë, do më shpëtosh në zinxhir ti mua, sikur të ishe Laerti me që je një lojtar i vetëm? Si do e bësh ti tani? Fakti që Laerti të ka shumë dobësi dhe të ka shumë xhan. Do më shpëtosh, ëh? Patjetër që do të shpëtoj. Ah, bravo. Faleminderit. Shas më shpëton. E zbut më, e zbut. Po si shkula dhëmbët një nga një.